Përshëndetje. Sot du të flas për një problem që prek mijëra shqiptar në emigracion. Ata shqiptar që për arsye të rrethanave janë detyruar të paraqiten si shtetas kosovar në kërkesat për azil, sidomos në Angli. Sot janë mbi 80.000 raste që përballen me vështirësi të shumta në rregullimin e dokumentacionit apo regjistrimin e fëmijëve në Shqipëri për shkak të proceseve të gjata dhe kostove shumë të mëdha. Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore, përveç taksës zero për çdo emigrant që do të investojë në vendin tonë dhe uljes së remitancave që do të vijë si rezultat i aplikimit të paketës së dëmshurisë, do të sigurohet që këto dy çështje të kenë prioritet. Të kërkohet një marrëveshje me shtetet partnere që shqiptarët të kthejnë në identitetin e tyre të vërtetë, pa penalitete apo pasoja. Gjithashtu të ndërmerren nisma ligjore që regjistrimi i fëmijëve të lindur jashtë Shqipërisë të jetë me kosto shumë herë më të përballueshme dhe jo procese gjyqësore të zgjatura. Diaspora është zemra e Shqipërisë jashtë kufive, dhe tani është koha që kjo zemër të dëgjohet me dinjitet në procesin e vendimmarrjes. Tani që zarfi me fletën e votimit ka mbrit, ju bëj thirrje të votoni Partinë Demokratike dhe Aleancën për Shqipërinë Madhështore. Vota juaj nuk është thjesht një letër, është zani juaj për të ndryshuar, është zani juaj për të mbrojtur familjen dhe të ardhmen tuaj. Faleminderit.